Këtë të dil të tretë të kreshmës së Krishtlindjeve, besimtarët ortodoks ndalen dhe reflektojnë faktin e njohjes së Perëndisë. Gjatë meshës së mbajtur në kishën e Apostull Pavlit dhe Shënastit, u theksua se besimi jep mundësi besimtarve që me përparimin shpirtëror të jenë në gjendje të shikojnë engjëjt e Perëndisë, të shpjegojnë situatat dhe gjendjet e shoqërisë ku jetojnë, të cilat përjetojnë lavdinë dhe madhështinë e Zotit. Këto janë përjetime të cilat nuk kufizohen nga një shikim i thjeshtë, por në ndriçimin e dritës së Perëndisë. Është kjo e fundit që jep mundësi njerëzve të shikojnë përtej të zakonshmes, të kufizuarës dhe të paplotës. E ndërsa në kishën katolike të Shën Domenikos, mesha e kësaj të dielli është dedikuar Shën Antonit. Besimtarë të shumtë kanë qenë prezent për të ndjekur liturgjinë hyjnore, gjatë së cilës janë ftuar që në këtë muaj të lindjes së Krishtit ta pranojnë dhe lovdojnë atë. Kleriku rëfeu para besimtarve historinë e lindjes së birit të Perëndisë, ashtu si shkruhet në Biblën e Shenjtë. Ai gjithashtu përcolli mesazhin që duhet i kushtojmë më shumë vëmendje vlerave shpirtërore sesa atyre materiale.